gjashtë drejtuesit e instituteve të albanologjisë nuk janë më 6 drejtues të njësive të kërkimit shkencor? Jo, janë të rinj. Me kalimin e këtyre instituteve që kanë qenë të albanologjisë drejt njësive kërkimore shkencore në varsit akademisë së shkencave, me njëherë kam mjaftuar vetëm 10 ditë edhe vendimi i ri i akademisë së shkencave i dalë edhe i firmosur ditën e djeshme, në fakt ka sjell drejtues të rinj për këto 6 institute ose 6 njësi kërkimore në Akademinë e Shkencave. Si janë zgjedhur, kush i ka zgjedhur emrat, kush i ka propozuar, si janë përzgjedhur, apo është bërë publik vetëm është bërë publik vetëm firmosja dhe dokumenti i cili ka dalë deri më tani me datë 10 janar i firmosur nga Skënder Gjinushi. Besohet që kryesia e Akademisë së Shkencave është mbledhur dhe ka vendosur që të sjellë në këto 6 njësi të reja në institutet, pra edhe njësitë e kërkimit pa diskutim të sjellë 6 drejtues të rinj, të cilët do të kujdesen për këto njësi të kërkimit shkencor. Në fakt e vërteta është që të gjithë drejtuesve që kanë qenë në institutet që i përkisin albanologjisë, asnjërit prej tyre nuk i kishte mbaruar mandati. Besoj që duhet ishte një vit apo dy vite, po kam komunikuar me disa prej tyre dhe më kanë pohuar që kishte kohë derisa mandati i tyre të përfundonte. Pra, direkt me kalimin në Akademinë e Shkencave ka ardhur dhe ky vendim i ri që juve do dorëzoni mandatin tuaj si drejtues të instituteve për t'ju dhënë detyra e re e drejtuesve disa personave të tjerë të cilët i ka vendosur kryesia. Por ndërkohë këta drejtues